trasat me daten 30 muaj 3 vitit 2022 gjindemi në Gjermani në kanapun e shokut tim të respektuar dhe të nderuar në defiza afër Bremenit. Ju përshëndesin gjithve shok, miq, dashami, onën bon ka jeni me dy zotit orbetet e një adhuri. Thank you.
Hediye anı bir çerezan, hediye diye la bir dinçem ban. Ekle hoyti ova zorincan. Puşe cişin, more pote. I'm gonna make you mine.
Right, so now I'll go off to open my chai and